Emisioni investigativ në Shënjestër ka zbuluar detaj të reja nga dosja timi për tenderin e tunelit të Llogaras, i cili po hetohet nga SPAK, për përfshirjen e zëvendës kryeministrën dhe ministrën e infrastrukturës Belinda Balluku. Hetimet kanë nxjerrë në pa manipulime, falsifikime dhe lidhje të dyshimta me zyrtarëve të lartë dhe kompanive fituese. Sipas dokumenteve të publikuara, ish drejtori i Autoritetit Rrugor Shqiptar Ervis Berberi ka përdorur pajisjen e tij BlackBerry për të komunikuar me shtetsësin grek Leonis Kirkinezis, përfaqësues i kompanisë Hill International NV, duke orientuar që të bashkëpunonte me administratorin e kompanisë shqiptare Net Group Valter Begaj për të marrë pjesë në tender. Tenderi me një fond limit për 109 milion eurosh dhe afat të realizimi prej 37 muajsh u anulluan në mënyrë të papritur, ndonse kishte oferta më të ulta si ajo e kompanisë Gjoka Konstruksion me vlerë 140 milion euro. Për 4 muaj më pas, në 26 qershor 2011, Ministria e Infrastrukturës rihapi garën duke i hapur rrugë një kompanie të re turke me kapital minimal prej 1.000 lekësh, e cila dyshonte se u krijua për të mbuluar pjesëmarrjen e Gjoka Construction si nënkontraktor. Ndërshmit para SPAK tregojnë se për dokumentacionet e paraqitura për plotësimin e kriterëve ligjore janë falsifikuar, duke u marrë nga kompani të tjera jashtë bandit. Punojës të përfshirë në tendra kanë pranuar se janë përdorur vetëm për licencet e tyre, pa marrë pjesë reale në punë. Sipas dosjes, gjithçka ishte një proces i manipuluar ku tenderi u përcaktua për fituesin përfundimtar. Në këtë çështje SPAK ka marrë në hetim Belinda Ballukun, ish drejtori i ARSH-s Ervis Berberi dhe pasuesin e tij Gentian Gjylin.